Presidenti Shqipërisë Bujar Nishani sot qëndroi në Ulqin, ku zhvilloi takime me zyrtarët vendorë, me përfaqësuesit politikë dhe me Këshillin Kombëtar Shqiptar në Maltëzi. Në këto takime zoti Nishani theksoi rëndësinë e bashkëpunimit fqinjësor me Podgoricën, duke nënvisuar rolin e komunitetit shqiptar në proceset historike të Malit të Zi. Presidenti Nishani qëndroi në Maltëzi për një vizitë dytitore me ftesë të homologut malazez Filip Vujanović. Korrespondenti i Zyrit Amerikës Alisa Alaj ka përgatitur kronikën. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Bujar Nishani, gjatë vizitës zyrtare në Maltëzi, sot qëndroi në Ulqin ku u taku me autoritetet vendore, me përfaqësuesit politikë dhe me Këshillin Kombëtar të Shqiptarëve. Në një deklaratë për gazetarë, zoti Nishani vuri në dukje rëndësinë e vizitës në Maltëzi, duke theksuar rolin e komunitetit shqiptar si aktor të proceseve historike në Maltëzi. Unë gjithashtu u interesova, diskutova dhe shpreha qëndrimet e shtetit shqiptar për interesin e madh që kemi neve për shqiptarët, komunitetin e shqiptarëve në Maltëzi, kudo ku ata jetojnë në Malin e Zi. Si një faktor i rëndësishëm i vetë stabilitetit të Malit të Zi, i vetë shtetit të Malit të Zi, si aktor të rëndësishëm të proceseve historike që ka kaluar Mali i Zi, që nga pavarësia, zhvillimi i demokracisë, stabiliteti politik, por dhe proceset e tjera të rëndësishme që Malizia, ashtu si dhe Shqipëria, i kanë objektivat e saj, që nga integrimi në bashkimin Europian dhe antarësimi në familjen dhe organizatën më të suksesshme sot në botë, përsa i takon paqes dhe sigurisë që është NATO. Presidenti Bujar Nishani po ashtu theksoi angazhimin e shtetit shqiptar në mbështetjen dhe afirmimin e komunitetit shqiptar në Maltëzi. Unë u njoha me shumë probleme dhe çështje që janë në diskutim, veçanërisht edhe këtu në Ulqin, dhe problemet e administrimit të territorit, dhe problemet e administrimit të pronësisë, të cilat janë çështje që do të vazhdojnë të ndiqen me shumë kujdes në bashkëbisedim dhe në bashkëpunim midis qeverisë Shqipërisë dhe qeverisë së Malit të Zi. Unë si presidenti i Republikës dhe kryetari i shtetit shqiptar do vazhdoj të ndjek angazhimin e qeverisë shqiptare në diskutime dhe gjetjen e zgjidhjeve të këtyre problemeve, ashtu siç kam ngarkuar misionin diplomatik të Shqipërisë në Malin e Zi për të ndjekur me kujdes dhe do të vazhdoj të qëndroj në kontakt me autoritetet lokale në Ulqin. Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani qëndroi në Maltëzi për një vizitë dytitore me ftesë të homologut malazez Filip Vujanović. Vizita sinon të forcojë marrëdhëniet mes dy vendeve dhe të thellojë bashkëpunimin rajonal. Për Zyrin e Amerikës nga Ulqini, Alisa Alaj.